ta janë, nëse është kështu, gjithmonë me nëse, s'kam drejtë unë ta akuzoj pa prova. Mm-hmm. Po kam frikë se është një skenar për qënë alibia që Zoti Berisha është kryetari i opozitës, sikur se rezultoi më pas, ëh? Dhe u tha gjithë botës, prit se kryetari i opozitës po futet në burg, po bëhet, do thotë gjithë skenari ka qenë që të vishim në këtë ditë që Zoti Berisha është kryetari i opozitës. Te ky skenari ju fusni edhe Lulzim Bashën? Patjetër dhe Zoti Bashën. Edhe naivitetin tim po doni, e fus. Edhe besimin që kam pasur unë në element saktuar. Po. Një naivitet i cili në një farë mënyrë ka shërbyer. Apo jo. Mirë, planifikimi dhe naiviteti janë gjëra ndryshme pastaj. Unë po flas. E kuptoj, po unë duhet i kisha kuptuar disa gjëra shumë më përpara. Të kuptoje që pse ne, një grup i vogël, 11 deputet, ndaheshim kaq dhunshëm nga pjesa tjetër. Pse duhet të ndaheshim ne kaq dhunshëm nga pjesa tjetër në parlament? Pse duhet ta bënim këtë gjë? Çfarë arsye kishim ne? Se ishin delet bara dhe ziza? Çfarë? Pra, duket një farë mënyrë sikur ka qenë një skenar për ta ndarë Partinë Demokratike në dy copa, secili të mbajë copën e vet dhe të nuk e di, akoma un pres akoma gjëra të çuditshme për të ndodhur për të patur një panoramë të qartë. Domethënë me gjithë këtë analizë që ju po bëni, vështirë pretendosh që opozita mund të vinë në pushtet 2025, apo? Kam frikë se nuk duan vinë në pushtet sepse ky është marrëveshje, kjo është marrëveshje. Mbani rrini në pushtetin e opozitës, jeni në piazë, fuqi një pjesë, të mos harrojmë, një pjesë e deputetëve, një pjesë shumë e vogël, sigurisht, ka fuqi në parlament dhe jashtë parlamentit më shumë se vetë ministrat e Edi Ramës. Ku e gjejnë këtë fuqi këto njerëz? Pyes publikisht, ku e gjejnë fuqinë këto njerëz? Dikush ja jep këtë fuqi këtyre njerëzve? Ti je në opozitë. Ti je i sakatuar nga Edi Rama. Sigurisht se ti s'mund panosh asnjë kompromis me Edi Rama. Po si e mat fuqinë ti që ke, e mas që konstaton? Që zgjidhin gjërat, që marrin leje ndërtimi, që marrin leje resortesh, që gjitha punët shikoni, ja po ju them një gjë të vogël, duke nisë që nga dhënia e grupit parlamentar që në shtator dhe jo në janar. Mirë se këto janë fakte, se janë denoncuar edhe në media. Po pra po, pa. Po, të po them pra. Jo, duket, ti e kupton dhe në parlament, që disa kanë fuqi. Madje tani është shumë e dukshme edhe loja. Është me një, madhë, ti e kupton që është një gjë e cila s'duhet ishe këshu, për ja që është kështu dhe do të pranosh kështu, në realitet. Pra ti ishte pak më kamufluar se tani ka ndalë hapur fare. Po tani është fare. Është gjë e lezushme. Që nga sot, domethënë është shumë e shëmtuar. Pak të sot, më mirë mos hajde fare se të bësh faqe. Të vish për bësh faqe kur të premten kuq shqiptari. Ku ka shqiptar do bindesh ti? S'mund bindesh as shqiptar më kur të ka parë të premten ty e votove. Kodin si edhe orë. Po mirë, të gjithë këta që janë pjesë e grupit parlamentar tani më Partisë Demokratike. Jo, të gjithë. Ka njerëz shumë të mirë. Ne prishim shumë të vogla, po themi, po shumica. Tani i referohem shumicës, po, që i drejton Sali Berisha. Këta të gjithë kanë bërë kompromis që jo. Nuk e duan ardhjen e opozitës në pushtet, pra jo, nuk mund ta them dot këtë. Shiko, si një grup, po sepse naiva ata si nuk parti, janë. Jo. Kto që shihni ju i shohin edhe ata apo? Edhe në parti ka rregulla. Po. Në grupin parlamentar ka rregulla. Domethënë nëse je pjesë e grupit në një farë mënyrë politikisht duhet veprosh si grup, është fare normale. Unë kur fola për këtë gjë, e kam fjalën për një grup shumë të vogël, që unë e kam titulluar opozita teknike. Ajo opozita teknike për marrëveshjet ulet me Edi Ramën. Psheuri hapur jo me Edi Ramën, po me ato që kalon Edi Ramën në parlament. Kurse pjesa tjetër, pjesa më e madhe e grupit, mes tyre kam njohur njerëz të mrekullueshëm, njerëz të cilët sigurisht nuk do të futen në listë fare, por që e meritojnë shumë më parë se sa disa të tjerë, për shkak të korrektesës që kanë në raport me punën e tyre. Por unë po flas për një grup fare të vogël, i cili merr vendimet për grupin e madh dhe që është në një farë mënyrë korrieri mes. Pse pranon që të qëndroj në këtë grup ku e sheh shumë mirë se çfarë po bën ky grup i vogël? Po sepse tashmë e ka kryer, po them, çështjen e marrëveshjes, po them, politike. S'kan çfarë të bëjnë. Mesa Liberation s'mund të bësh, sepse mund të humbësh votues atje, është një betejë shumë e lodhshme. Po, është një betejë shumë e lodhshme të bësh betejën e flutrës, e them sinqerisht. Një betejë shumë e lodhshme. Po, e lodhshme, po ama duhet bërë. Duhet bërë, po të nxjerr nga sistemi. Se këta janë mjeshtra të
njështra të lojrave në në tavullin dhe s'ka opozita asë një mundësi tjetër. Shqipëria, jo opozita, se për opozitën fola. Shqipëria nuk ka asë një mundësi tjetër, vetëm një frym të re, një pol të ri të tret, që do thotë këto partit e reja, të cilat unë i mbështet publikisht, i kam mbështet për para dhe i mbështet sprap, këto partit e reja duhet të bashkohen në një lëvizje të përbashkët, të dukshme, të fuqishme në të gjithë median. Kanë ata fuqi, kanë, të rëzënjë të establishment? Kanë. Se pa i lejon kjo establishment ata? Kanë 60% votja, kur është vota popullore e madhe, nuk ka gjë që e ndalë. Këta kanë 60% të shqiptarve që nuk duan të dëgjojnë politikë. Ta 60% të shqiptarve duhen zgjuar. Pra ju vetë folët për blerje masive votash, kështu që ju e dini, blisa të duash, shkopin në rrota që vendos ky establishment, si do fitojnë këta të vegjlit e kanë fjalën. Blisa të duash, frymën e kthesës nuk e ndalët, dhe këtë frymë ka Frikë Edi Rama. Andaj bën të tilla makinacione. Kështu që në shtatorit utje besoj do të shohim gjëra të rëndësishme, besoj. Nëse i kanë mbetur ende patriot këtij vendi. Më qartë. Spaku është një nga shpëtimtarët e pakt? Është, unë them që Spaku e shini ju të tillë? Spaku me sigurisht, po them vënde në Spak, ha? Vënde në Spak, sepse ka dhe në Spak prokuror që janë emruar në formë, në një formë në tjetër nga njëri nga tjetëri. Por kështu në, po them, në vijat të përgjithshme të trasha, unë mendoj se Spaku është opozit publike me ne shqiptarët. Por Spaku duhet mbështetur. Ju e patë shfaqjen edhe kundër Spakut, apo jo? Por është ajo që do të ndodhë, që mund të ndodhë në shtator, dhe kjo gjë duhet ju shpjeguhet shqiptarëve se çfarë po ndodh me Spakun dhe opozitën e tyre publike, që duan t'ja presin krahët. Me këtë komisionin e famshëm, ku mua më përjashtuan pikërisht se nuk jam vot kundër Spakut. Pra, ju jeni e bindur që komisioni Xhafaj është ngritur me dakordsi të dyja palëve? Përderisa kam parë. Kundër reformës drejtësie apo? Përderisa kam parë. Shqetësim të ndërkombëtarëve. Po. Mbase ende jo publik. Se akoma nuk ka ardhur ajo ditë. Po shqetësim në tryeza, në bisedimet që kam pasur personale me shumë eksponentë të tyre, kam pasur një dyshim, një shqetësim të tyre në lidhje me këtë komision. Do thotë, nuk është aq i ndershëm saç thuhet dhe propagandohet ky komision. Ky komision mund të na sjellë gjëra të çuditshme nëse është në projektet e marrëveshjes, do të shkojë deri në fund. Është pjesë e marrëveshjes mes Ramës dhe Berishës. Të nisur që në shtatorin e vjetshëm, po. Pra, gjitha ato që po ndodhin janë pjesë e marrëveshjes. Pjesë e marrëveshjes, gjitha gjërat që kanë ndodhur janë në vazhdimsi. Edhe filluan me nxemjen me amnistin, filluan nxemja me amnistin, pastaj kaluan te kodi zgjedhor, domethënë hyn në ring, pastaj do të boksohen, domethënë në antispak. Atëherë i bie që edhe ndryshimet që bëri Rama në qeveri mund të kenë qenë pjesë e marrëveshjes apo jo? Nuk e di. Të nuk e di, por që unë di për këto të tjera që kanë lidhje drejt për drejt me opozitën. Më qartë. Ne folëm edhe para se të nisnim intervistën faktikisht sa e vështirë është për flutura Açkën të çaj në këtë territor kaq të ashpër sa ju e analizua deri më tani. Po, nuk është e vështirë, sigurisht e vështirë. Jo, e vështirë. Po të le një shije, thua, ajo që kisha dëgjuar jashtë është pak a shumë e vërtetë. Që politika është e keqe. Kur s'duhet të jetë e keqe, apo jo. Politika është një mundësi për të ndryshuar, një mundësi për të bërë një jetë më të mirë të shqiptarëve, për mirëqenie. Politika se ka në dorë fatet e tyre. Dhe them kur i shoh këta, po një pjesë e tyre mund t'i them çapaçul. Ç'doan aty? Për të prishur punë, njerëz që prishin punë, edhe them që po. Në rastin tim, shembulli nuk e kuptojnë për shkakun këta djemt. Që në rastin tim japin një shembull shumë të keq. Shumë njerëzve që kanë dëshirë të futen politikë për të kontribuar. Unë kam hyrë për të kontribuar. Mund të jetë idealistike, mund të jetë një gjë e ide kështu naive, por për këtë kam pasur unë i kisha mbaruar të gjitha punët. Të gjitha punët e mia i kisha mbaruar, udhëtimet, paratë, gjithçka që kisha, i kisha provuar gjitha. Doja tani të bëja një gjë të fundmi, një si njeriu ose si bëj një gjë, të lë një tull diku. Po s'e lë. Këta të presin krahët nga qithanët sepse këta duan të projektojnë veten te ty. Kur nuk e shohin që të projektohet vetë te ju, atëherë ta duan të ndryshojnë ty. Po shohin nuk ndryshojnë,
atëherë thonë hidhe këtë, se kjo na prishi punë, sepse na duke parë për shkak mes tyre të kuqeve, një të zezë, i thua çdo kujziu, thotë ta heqim të ziu se duhet me mos më ranë sy, a më thon? Them, dhe më vjen keq për shumë njerëz me karrierën e tyre. Po them intelektual, tër fjalë shumë e madhe. Njerëz që kanë karrierë shembullore jashtë politikës, qoftë teknicien, në fusha të caktuara, mjek të mrekullueshëm, do të bënin punë në politikë, do ta ndryshonin politikën. Po këta nuk të lehen. Këta nuk të lehen. Ose do bësh si ata, ose do dalësh nga sistemi.